Përshëndetje, juftoj të bëjmë një udhtim në kohë dhe në hapësirë. Do të shkojmë në Gjermaninë e shekujve 15 dhe 16. Do të kapërcejmë kohën dhe do të shkojmë përsëri në Gjermani, por në kohën e lëvizjes Tui dhe Vru, që i parapriu romantizmit. Pra, do të jemi në fund shekullit 18 dhe në fillim të shekullit 19. Në këto udhtim do të na shoqëroj shkrimtari i madh gjerman dhe botëror Johann Wolfgang Goethe. Goethe-ja nuk do të na çojë vetëm në botën tokësore, por dhe në botën e magjisë, në botën nëntokësore dhe në botën qiellore. Dhe po ju paralajmëroj, mos u trëmni. Në çdo gjithë udhtimin ton do të na ndjek pas një hije. Kjo është hija e djallit Mefistofel. Fillimisht, dëgjojmë zërin e brendshëm të poetit që na flet me gjuhën e përkushtimit. Në kushtimin e tij, Goethe-ja do të na thotë se do të rishkruaj në dritën aktuale të gjitha mitet e legjendat, veçori kjo e epokës së romantizmit. Atë që kam e shoh si në porallë dhe çishte e zhdukur po model e gjallë. Pra, të gjitha vegimet e kohës së fëminis, e kohës së rinis, të gjallë e të vdekur, të gjitha llojet dhe format e artit që janë zhvilluar nga antikiteti e deri në mesjet e në kohën kur jetoi Goethe. Goethe do t'i shfrytëzoi të gjitha. Ato do t'i nxitin frymëzimin e tij poetik. Dhe me gjithë këtë material, me gjithë të arsenal të mrekullueshëm, ai do të krijoj një vetë për origjinale. Tani do të qëndrojmë pas një perdeje në teatr për të parë paralojën që zhvillohet aty. Dëgjojmë një dialog që flet për disraportin midis shijeve të larta estetike dhe shijeve vulgare të turmës. Është një dilemë që vazhdon dhe sot dhe në ditët e sotme dhe nuk gjen dot zgjidhje. Është poeti ai i cili krijon nga maja e Olimpit, nga maja e dritës së diturisë, por turma nga ana tjetër kërkon gjëra të cilat asaj i duhen në jetën e vetë të përditshme. E pra, po për kë duhet të shkruajnë poetët? Nga ana tjetër, është drejtori i teatrit i cili me shpirtin e vet tregtar ka hallin e tij, jo se si është vepra, po të shesi sa më shumë bileta. Atëherë, do të futet në mes, si ndërmjetës, i mrekullueshëm Gastori, i cili gjen të mesmen e artë. Kush di, ta thot me lezet çdo gjë, nuk i trembet shijes së publikut. Nga prapa perdes do të ndjejmë një makineri të fuqishme e cila do të na ngjitë në një skenë qiellore, ku ka disa radhë, në qendër të cilëve është Zoti. Janë kryeëngjët, po bashkë me ta është edhe djalli, Mefistofeli, që do ta kemi gjatë gjithë udhtimit tonë. Dërsa kryeëngjët i thurin vetëm lavdë dhe himn e Zotit, se sa madhërishëm sillet toka, dheu, yjet, rreth e qarkë gjithësisë, Mefistofeli do t'i plasë të vërtetën në sy, duke i thënë madje dhe i zemëruar: Perëndit i botës mbetet po ajo mostër, dhe aq më tuf sa ditën e krijimit. Më dhimbset shumë kur shoh njerëzit se çfarë u ndodh aty poshtë. Zoti ja kthen se ai shikon vetëm të keqen dhe gjithmonë është i pakënaqur. Në dialogun e tyre do të përmendet emri i Faustit. Zoti e ka zgjedhur pikërisht Faustin për t'ia kundërvënë Mefistofeli. Mefistofeli mendon se Fausti jeton vetëm me librat, me hënën, me yjet dhe ka harruar çfarë janë kënaqësitë tokësore. Ai është shkëputur komplet nga njerëzit. Megjithatë, Zoti ka shumë besim në bastin e tij, se do të fitojë. Mefistofeli ka besim se do të fitojë pikërisht ai. E pra, do të fitojë e mira apo e keqja? Këtë do ta shohim gjatë udhtimit tonë. Tani rikthehemi në tokë. Është natë dhe nga një dritare me hekura dhe xhama të ngjyrë do të shohim një dhomë të stilit gotik, të mbushur me stima librash deri në tavan, të mbushur me orendi që i kanë zënë shtresat e flurit, me qelqurina, kutira, instrumente, eksperimentesh e raqes të gjyshore.
Mesdomës është Fausti i cili flet me veten i dëshpëruar. Po pse është i brengosur Fausti? Ka bërë keq, ka bërë një jetë pa skrupuj, plot mëkate, ka frikë nga skëtera, ka frikë nga mosdia dhe se jeta nuk i mjafton për të ditur gjithçka, i mungojnë pasuesit, e sjellin vërdall lolot, daskalent apo papat, jo, absolutisht, asnjëra nga këto. Nëse jemi të vëmendshëm, Fausti shumë shpejt do ta zbuloj arsyen e brengosjes së ti. Të kuptoj çka brenda bota farën, të kuptoj pasojat e natyrës dhe të mos luaj kot me fjalët. Pikërisht, kur fillojmë të dyshojmë, aty ndodh kthesa. Pritmas dhoma filloi të ndriçohet nga një hënë e plot. Një detaj paralajmërues që do tregoj se më në fund mendja e Faustit do të ndriçohet. Fausti nuk e di që Zoti e ka zgjedhur pikërisht atë për t'u përballur me sfidën e re, por ne e dim dhe ne madje ndiejm kur Fausti vendos në librin e hapur gishtin tek shenja e makrokosmosit. Dhe papritur ndjen një prush në thellësi të vetes vet, qendet i mrekulluar në vegimin e vet, por pa orientim. Prandaj do të thot, ku të të kap natyrë, pa anë e fund, shpreton përsëri librin dhe sheh shenjën e shpirtit të tokës, e cila do t'i shuaj lampën, atë lampë me të cilën ai kishte lexuar libra të rjetën e vet. Por tani hapet një hije e flakë për Faustin, ajo, hynorja qielloria e shpirtit që i flet. Por, a nuk na ndodh gjithmonë kur diçka dhe dikush na prish frymëzimin? Dhe në vërtet na vjen shumë keq. Kjo i ndodh pikërisht Faustit. Në derë ai dëgjon trokitje dhe i shfaqet Wagneri, famulli i tij. Wagneri është e kundërta e Faustit. Çdo zbulim Wagneri e merr të mirë qen. Ai është e kundërta sepse Fausti gjithmonë dyshon. Fausti kërkon si një shqiponj të pasosurën e jetës, ndërsa Wagneri zvaritet si breshka në jetë. Fausti dyshon dhe dyshimi është çelësi i një shpirti ambicioz. Ai i thot Wagnerit: "Po spatët frymëzim, nuk keni ç'bëni." Por nuk buroi vetë vetiu prej zemrës, si prek dot shpirtrat e të tjerëve. Daj Fausti tani është dyfish i zemëruar, jo vetëm se Wagneri i ndërpreu frymëzimin e ti. A i është i zemëruar me vetë vetën, a i mendon se ka që ishte dhe ky ishte shansi i ti i fundit. Shpirti i tokës është larguar. A i do të gjendet për balë një kafke të zbrazur. Dhe monologu i ti do të arri kulmin e dramacitetit, të ngjashëm me kulmin e dramacitetit të monologut të Hamletit, kur ka në dorë kafkën dhe ndodhet në vareza. Po cila do të jetë zgjidhja? Pikërisht kupa e qelqit, atë kup që ai e kishte gëzuar në përgostira, atë kupa e ka mbushur me një lëng të murë. Dhe në momentin që çik buzët dhe thot, ja pi dolin mëngjezit që po lind. Pikërisht në këtë moment, ai do të dëgjoj zëra. Krishti u ngjall. Krishti u ngjall së vdekuri. Luma ai që duroi dhe pikëllusen, zemër shëruesen, prov e kaloi. Zotin e keni pran, nuk ju ka lënë. Ringjallja e Krishtit do t'i shërbej gëtes, më tepër si simbol, se sa si predikim fetar. Pa pritmas, për para derës e Faustit do të kalojnë sheger, shërbëtor, të tjerë, i pari, i pesti, i dhjeti, një shkollar, një zonjush borgjeze, një borgjez dhe një lypsar, turmat lara-lara duke festuar ringjalljen e Krishtit. Është një skenë e mbushur plot, ku secili zë
do të krijoj shumësinë e zërave të jetës. Ja pra, kjo është parajsa e popullit, do të na thot entuziast Goethe. Dhe pikërisht në mes të kësaj turme, ne do të shikojmë Wagnerin dhe Faustin. Po nëse Wagneri ishe ata me përshmim, Fausti do të pranoj me kënaqësi një kup për të ngritur dollin për ta nga një fshatar plak. Ky fshatar plak do t'i thot Faustit se në kohën kur ai ishte ende fëmijë, shoqëronte të jatin e tij doktor dhe jati vet kishte shpëtuar plot e plot njerëz nga vdekja. Fausti ndihet i frymzuar nga ky takim. Së bashkë me Wagnerin, ata do të ndodhen në një kodër prej së cilës duket krejt katundi. Fausti do të meditojë, do të mendoj në mënyrë filozofike, po kështu merr dhe vargu i Goethes, që është dhe një veçori e romantizmit për të zbuluar dhe për të futur në të fshehtat e natyrës. Le të lexojmë disa nga këto vargje. Nis të erësohet vetë syri i qiellit, kam para ditën, prapa natën, përsi për qiellin, po shtmeje valët, shuj ëndër e bukur në arp të perëndimit. Ah, që fatkeqësi, që trupi s'na ka flatra, të shoqëronte fluturimin e mendjes, por se natyra na ka dhënë ndjenjën që na ngacmon e na shtyn përpara larg. E pra, romantikët i jepnin një vend të veçantë kultit të ndjenjës. Ajo njëjtësoje me arsyen, me mendimin, dhe ishte pikërisht ndjenja e cila do të çonte përpara dhe vetë mendimin. Fausti do t'i tregoj ati për luftën që bojnë dy shpirtrat e vetë brënda në kraharor. Njëri është ai toksori, i përvoluar nga epshet, të cilat i nxisin organet e trupit, ndërsa tjetri është ai i përjeshmi ynori që vjen nga thellësia e të kaluarës dhe shkon në përjetësi. Ndërsa Wagneri do t'i thotë se një epsh të tillë ai nuk e ka provuar kurrë. E teksa janë të humbur në filozofimet e tyre, pranë tyre afrohet një qen i zi. Po prapë këndvështrimet e të dyve janë të ndryshme. Wagneri thotë se ai është thjesht një kone, ndërsa Fausti do t'i thotë se ai është një lloj i një lloj lugati i zi, i cili kur rrotullohet, rreti krijohen rrat dhe flak zjarri. Po ndërsa ky qen afrohet pranë tyre, të dy bien dakord se ai nuk është gjë tjetër verse një kone. Fausti do ta marr konen me vete në shtëpi, mbase sepse ai nuk donte më që të ndihej i vetëm. Nga shtëpia mos haroni është larguar pikërisht në momentin kur donte të kryente vetvrasje duke pirë kupën e helmit. Por çdo të ndodhë, teksa ulet të përkthej ungjillin në gjermanishtën e tij të dashur, ai do të ngec tek fjalia, në fillim që fjala. Po këtë do të na tregoj se jo çdo fjalë, jo çdo shenjë mund të japi një kuptim të plot. Atëherë filloi të vras mendjen. Në fillim qemendja, po prap as kjo nuk i ambushi mendjen. Në fillim që forca, po as forca nuk mund të shprehte atë që a i më në fund e gjeti. Në fillim që vepra. Kjo do të çonte Faustin në zgjidhjen e kuptimit të jetës. Kjo do të udhëheqi tani deri në fund të udhëtimit të ti. Vepra. Do të shohim se si do të ndeshen me njëri tjetrin shpirti i veprimit me shpirtin e sodistjes dhe të vëshkimit. Është momenti kur konja do të pësoj një ndryshim. Ajo nga kone do shndrojt në hije, pastaj në një hipopotam me sytë prej prushi dhe dhëm të laktashën. Atëherë, Fausti mendon se do t'i vijë në ndihmë libri i magjisë, duke thirrur lloj e lloj magjirash, por në fund fare, do të shohë se pikërisht kjo hije, ky lugat, ky hipopotam, kjo kone e zezë do të shndrohet në një shkollar endecak dhe do t'i prezantohet. Është pikërisht Mefistofeli. Mefistofeli do t'a bëj portretin e vetes me shumë sinqeritet. Ai thotë, unë jam shpirti që gjithnjë mohon. Ku mishërohen apo njëjtësohen mëkati, shkatërimi dhe e keqja.
Ai thotë, si mundet qenia të kërkoj kuptimin, kur çdo gjë që lind shkon drejt shkatrimit. Dhe ai do t'i tregoj Faustit se në tokë ka çuar tërmete, vulkane e plot fatkeqësira të tjera, e megjithatë toka vazhdon të ekzistojë. Nga ana tjetër, kundër njerëzimit, ai i thotë se ka sjell kaq e kaq të vdekur. Por, përsëri, ai vazhdon të qarkulloj me një gjak të ri. Kjo është pikërisht e keqja që mundon djallin. Mefistofeli do t'i ofroj shërbimin e vetë Faustit, duke i thënë le ta pranonte si shok, si shërbëtor, apo si sklav, si të donte ai. Por Fausti e kupton menjëherë se djalli nuk mund t'i bënte shërbim pa një shpërblim. Dhe Mefistofelia kthen, le t'ja shpërblente në jetën tjetër. Atëherë të shikoni se del një mendim jashtëzakonisht i përparuar i gëtë së madh kundër predikimit fetar. Kur ai thotë: Për atë botë nuk çaj kryet. Më prish një herë këtë botë. Pastaj le të ndërtohet tjetra. Gëzimi im buron prej kësaj toke. Pra le të bëhet si të bëhet. S'dua të di se ç'gjet më vonë. A duhen njerëzit apo urrehen? Mefistofeli këmbgul në ide se gjithësia nuk u bë për njeriu, por u bë për Perëndin. Njerëzve i u dha dita dhe nata, njerëzve i u dhanë mundimet dhe stërmundimet, ndërsa Perëndia vetë qëndron në një shkëlqim të amshuar. Ndaj e këshillon Faustin të gjej shoqërinë e një poeti, se jeta është e shkurtër dhe arti i gjatë. Po a nuk janë të vetë gëtes këto mendime që ai i ve pikërisht në mendjen e Mefistofelit, që do ta kuptojmë edhe më vonë, për të na treguar se edhe ëngjëlli edhe djalli janë brenda secilit prej nesh. Çfarë i duhet tjetër njeriu, i thot Mefistofeli Faustit, përveçse mendje e shpirt poeti, guxim luani, shpejtësi dreri. Ky është vetë mikrokozmosi brenda makrokozmosit. Mefistofeli do të na befasoj madje dhe me dialogun me shkollarin, i cili mendon se është duke folur me Faustin, por në fakt po flet me djalin. Kur i thot: Mos i zër bes fjalës, se mbi fjalën ngrihet një sistem i tërë. Teoria është e thatë, por druri i jetës është i gjelbër. Është e çuditshme se këto janë dhe mendime të vetë Faustit. Këshillat e Mefistofelit, përveç se janë filozofike, janë dhe praktike. Ai i thotë: Haro çka e bërë deri tani dhe kënaqu e shijoje jetën me para, me femra dhe me ushqim të mirë. Njeriu ka dy duar dhe dy këmbë, ndërsa po të hip në karrocën me 6 kuaj, ai do të heci mbi 24 këmb. Pasuria është fuqi. Tani, së bashku me Faustin dhe me Mefistofelin, do të shkojmë në qilarin e Auerbaut në Leipzig. Në këtë qilar, Goethe shkonte në kohën kur ishte student. Aty dëgjohet zhurma e zëra të rinj, të deu, dialogje të shkurtër, me një gjuhë rruge, këngë për perandorin, tallje për papën, i cili kur zgjidhej në atë kohë ishte zakon që kontrolloi nëse ishte mashkull apo jo. Në këtë mjedis futen pikërisht ata të dy. Dhe njerëzit, pietarët që ishin aty brenda, e kuptojnë me njëherë se ata ishin dy njerëz ndryshe, që ngjanin si të sërës së lartë. U bën gati që ti të talleshin me ta. Po kush mund të tallet me djallin? Mefistofeli i thot në vesh Faustit: Këta të mjerët nuk e marrin vesh djallin kur, as kur i ka zënë nga fyti. Ai i fut ata në kurt me verërat më të mira, të cilat i nxjerr, duke shpuar tryezën e drunjë. Është ky një motiv që Goethe e ka marrë nga legjendat për Faustin.
Tryeza mbushet plot me vrima dhe prej andej gurgullon vera nga llojet më të ndryshme dhe nga më të mirat. Hapni tapat dhe shijoni, kërthet Mefistofeli, deri sa ata bëhen curcull. Prit tani, i thot Faustit, të shikosh se deri në çkall arrin marrëzia e tyre. Nga vrima tani nuk do dalim më vepër, por do dalim plak. Është një motiv original i Goethe. Mefistofeli do t'ju bëj atyre magji dhe sugestion, sa atyre do t'ju duket, si kur tashmë janë mes vreshtave, kanë nxjerrë thikat dhe janë gati të masakrojnë njëri tjetrin. Por në këtë moment, djalli e pushon magjin dhe ata dalin jashtë dhe shalojnë fuqitë e verës. Por qa do t'na tregoj kjo që? Pikërisht, sepse, kur njerëzit pin më shumë se sa duhet duhan, pin më shumë se sa duhet alkohol, pin drogra dhe bëhen të varura prej tyre, është pikërisht djalli që ja u fut në shpirt këtë gjë. Ata bëhen të varur dhe jeta e tyre shkatrohet. Mendoni se qa mesazhesh të mrekullueshme na jep Goethe që në atë kohë. Tani gjendemi në kuzhinën e shtrigës, ku është vënë një kazan i madh në zjarr dhe avulli krijon trupa të ndryshëm. Nga ky imazh, Goethe është frymzuar prej pikturave të kohës. Pran këtij kazani ndodhet një majmuni me kotelet, si dhe ka plot raqe të varura në shtëpinë e shtrigës. Pa pritmas, nga kazani shpërthejnë flaka dhe prej andej del shtriga, e cila i spërkat me flak Faustin dhe Mefistofelin, të cilin nuk e nje, dhe Mefistofelin me njëherë i akthen i zemëruar. Në fakt, nuk e faj që nuk më nje, ka kohë që si jemi parë të dy. Kultura që lëpin dynjan ka shtrirë dorën, gjertë e djali. Fantazmat e veriut u zhduken nga qarkullimi. Kush e më brirë, bisht e kthetra. Pra jemi në momentin e ndryshimeve të mëdha shoqërore. Ndaj, ai nuk e pranon më. Mefistofeli nuk e pranon më titullin kalorës, por i thot shtrigës që ta thrasi baron. Në kohën që ata të dy bisedojnë me njëri tjetrin, Fausti është tangu nga imazhi e Elenës së bukur që i del tek pasqyra e shtrigës. Por ndërkaq, ata ja ndërpresin këtë, sepse shtriga do t'i japi Faustit lëngun magjik. Pas figuracionit mitologjik e fantastik për allor, do të ndiejmë kritikën e Goethes dhe ironia e sarkazma. Pra shtriga nga njëra anë bën magjira dhe mba në dorë Biblën, nga ana tjetër ajo krijoi për Faustin balsamin e ringjalljes. Kur dalin jashtë, Mefistofeli tek e she Faustin të rinuar do të thot, me këtë lëngë në lukë të ti, çdo grua do t'i duket si Helena. Po si ka mundësi që të gjitha gjërat që parashikon djalli, të gjitha gjërat do të na dalin? Fausti është në rrugë dhe i shfaqet përpara një bukurie jashtëzakonshme, por ajo nuk do të jetë Helena. Ajo është Margarita. Fausti do ta quajë Margaritën, fisnike dhe të bukur. Por Margarita do t'i thotë, as e bukur jam, as fisnike jam, shtëpin time e di ku e kam. Duke na treguar një veçori të saj, sepse ajo ishte e vetëdijshme për rangun e vetë shoqëror. Por Fausti tani më është i dashuruar. Dhe si çdo i dashuruar, tek ai luftojnë ato ndjenjat e forta, epshi, i cili është konkret, i cili e ndihet çdo gjë që ndodh brenda asaj që quhet fizike, brenda trupit të vet. Por nga ana tjetër, ai do të ndiejë dhe misterin, thellësinë e mistershme të dashurisë. Po si fitohet dashuria? Ka dy rrugë që fitohet dashuria. Ose në rrugën e ndeshme, duke u treguar i sinqert me vajzën me cilën ke rënë dashuri, ose do t'i blesh dhurata të shtrenjta. Mefistofeli do t'a nxiti tek dhurata, dhe vërtet, Fausti do t'i futi në një kuti disa dhurata shumë të shtrenjta, disa gjërdan. Margarita nuk e di se nga i vinë këta gjërdanë,
Dhe e friksuar i tregon nënës së saj. Po dhe nëna, ato janë të varfra, po janë të ndershme. Nëna e saj i merr gjerdanën dhe i çon ke prifti. Dhe vini re se sa sarkastik është Mefistofeli dhe pas ti është Gëte, kur thotë se prifti të gjithë këta gjerdan i ka futur në xhepin e vet, duke treguar korrupsionin, jo vetëm në klasat politike, por korrupsionin edhe në institucionet fetare. Mefistofeli do të mashtroj Martën, fëqinjën e Margaritës, për ta patur atë si karem që ta arrin deri tek Margaritë. Martës a i thotë se i shoqi i ka vdekur në luftrat e anijeve turke të cilat luftonin për sultanin. Ndërkaq, Marta i kërkon një dëshmi për këtë gjë. Dhe a i thotë, përveç dëshmis time, unë do t'a gjej dëshmitarit tjetër, duke i thënë Faustit që a i të bënte dëshmi të rem. Fausti normal nuk mund t'a pranonte një gjë të tillë, por me të njëjtën sarkazm që ka përdorur gjatë gjithkohës, do t'i kthehet Faustit dhe do t'i thotë, ti ke bërë gjithë jetën dëshmi të reme për të gjitha përfundimet që ke arritur ndaj perëndisë dhe ndaj jetës. Po kështu, ai do t'i thotë Faustit se ai nuk është i sinqertë që i betohet Margaritës për dashuri të përjetshme, sepse ai nuk do ta ketë një gjë të tillë. Fausti i thotë se ai ndjen të vërtetën dhe të vërtetën do t'i thotë Margaritës, po sa herë na ndodh, edhe në jetë, që betohemi për dashuri të përjetshme, por jeta na ofron gjëra të tjera. Pse? Sepse ke ne, është edhe ëngjëlli, është edhe djalli. Nga kopshti, ku është një situatë e bukur idilike, Margarita me lulezën e shqerës duke luajtur më do s'më do, dhe Fausti i cili përpiqet t'i rëmbej një të puthur të dashurës së ti. E pra që këte, ne do t'kalojmë në një situatë komplet tjetër, madhështore, në mesin e natyrës, që Gëte do t'a quaj, pyll e shpell. Me vargje të bardha, si të poemave epike, Fausti i drejtohet në mënyrë madhështore shpirtit sublim, dhe aq më tepër tashmë që ai është i dashuruar, duke i thënë, o shpirt sublim, mi dhe të gjitha, më the të gëzoj natyrën dhe ta dua jo me një adhurim të ftohtë, por ta zbuloj si zemrën e një miku. Më çove në shpellë të sigurt, që të njoh vetveten, po ndërkaq më dhe dhe një ortak, pa të cilin nuk do të jetoja dot. Por nga ana tjetër, vjen dhe kundërshtimi, po kaq madhështor i Mefistofelit. Le t'i lexojmë disa nga këto vargje. Shkën ajsim bitoksore, të fryesh sa të duket vetja perëndi, të mish me mendje, gjerë në thelb të dheut, të ndjesh në shpirt krijimin e gjashtë ditve, me vrull të mendje sate të shijosh, atë që bota nuk e nje, të derdhesh plot endje dashuri në gjithë gjithësis, gjersa të ngorsh o rob i dheut, dhe atëherë, i larti institucion nuk bën ta them mënyrën se si mbaron. E pra, a nuk është dhe kjo madhështi? E para ishte madhështi në kaun pozitiv, e kjo është një madhështi në kaun negativ. Dhe, në kohë që Fausti shijon madhështin e natyrës, Greta është në odën e saj të vogël, se e vogël është dhe bota e saj, dhe mënyra se si e ndjen ajo dashurinë është komplet ndryshe nga Fausti. Nga vargjet epike të fuqishme, do të kalojmë në vargje lirike. Prej andej, na duhet të kalojmë në kopshtin e Martës, ku po ndodh përsëri takimi, nga njëra anë është Mefistofeli me Martën, i cili e trajton atë si një vejush, dhe më tepër i thot mashtrime se sa të vërteta, nga ana tjetër, Fausti me Margaritën, të cilët janë duke biseduar me njëri tjetrin dhe duke e njohur nëpërmjet fjalëve që thonë. Margarita është shumë kurioze të di se nëse beson apo jo Fausti në Perëndin. Është shumë e habitshme se ka një ngjashmëri të madhe midis këtyre personazheve madhështor, Hamletit dhe Faust, të cilët dashurinë e shohin në kuptimin metafizik.
Në kuptimin e thellësisë që ata të zbulojnë thellësinë dhe misterin. Ndërsa vajzat, si Ofelia apo si Margarita, e shohin në një mënyrë shumë të thjeshtë dhe shumë praktike. Këtë mendim e përforcon dhe Mefistofeli, ku bën lidhjen e këtyre veprimeve. Dhe i thot Faustit, si pas të vjetrës modë, ato mendojnë një burë që i putë dorën priftit, na vjen dhe neve pas si një manar. Margarita, ndonë se nuk shquhet, për dituri e shkollim, ajo ka disa cilësi, si vajzat e varfra të prallave. Ajo është shumë e mirë, ajo është një vajzë e sakrificës, është e lirë, është e bukur, është e thjeshtë, është e besë. Këto virtyte shprehin moralin e saj në raport me kohën. Po ndërkaq, Margarita ka dhe një intuit të forë si çdo grua. Ajo e parandjen fytyrën djallëzore të Mefistofelit, por me veprime të lidhura shkak pasoj, do të ndodhë tragedia. Vëllai i Margaritës vritet nga Mefistofeli dhe Fausti. Ai do të nxitet dhe do t'i sulmojë ata, duke u thënë që janë duke joshur vajzat e bukura e të virgjëra me këngë e me kitarë. Valentini vdes në sy të Gretës, duke sharë dhe e mallkuar atë putan, madje duke arritur deri atje, se ai po vdesi një hero nga plaga që i hapi pikërish motra e tij. Për Faustin, Margarita është një ëngjël, që i parandjen të gjitha, madje është një vajzë guximtare, kur është fjala për të shkuar në shtrat me të, deri sa ajo pranoi që t'i japi nënës së saj dhe 3 pikat e ilaçit të gjumit, që jo për fajt të saj, po ato 3 pika e quan dhe nënën e saj në vdekje. Por ka diçka që e lidh Margaritën me Julietën. Janë vasha të mitura, të cilët ende nuk kanë mbushur 15 vjeç, dhe përse këta shkrimtar të mëdhenj tregojnë dramat e këtyre vajzave, për të treguar se natyra nuk mundet të futet në një dhomë, në një mjedis të zymt, sepse sensualiteti, dashuria, do të shpërthejnë, dhe duke qenë ato të mitura, ato nuk mundin do të përballojnë dramën përball këtij mentaliteti aq të zymt. Qëndemi tani në meshën e madhe, në meshën e zis, në mes të kishës, ku dëgjohet zëri i orkës, tymnaja na merr frymën, ndiejm shpirtin e keq, ashtu si dhe Margarita, i cili i afrohet asaj, dëgjojmë edhe korin që na drejtohet ne njerëzve mëkatar. Dita e tmerrshme do ta kthej botën në hi. Asgjë nuk do të mbetet pa u ndëshkuar.